vaksinimin në për pasoneri, aktualisht kemi filluar vaksinimin si pas një liste dhe cilët na e kanë dhënë kryesia e gjithë fabrikave material përpunuese. Janë rreth 60.000 punonjës, por që ne kemi vendosur kriteret e para për fillimin e vaksinimit, që është kriteri moshës edhe së mundshmëria. Sot kemi filluar këtu, por ndërkohë që me lista cilat po na jepen, do të fillojmë me vaksinimin në qendrat tona të përqendruara të vaksinimit masiv për të poshtërprerë dhe proceset e punës, edhe për të dijuar në të njëjtën kohë për të siguruar mbrojtje të shëndetit të gjithë punonjësve. Kryeministre, këtu është momenti për të theksuar atë pjesë të rëndësishme të programit të Partisë Socialiste që ka të bëjë me manufakturën, duke filluar që nga iniciativa juaj për instrumenti për 50 milion euro për garanci sovrane për upgrade, pra për përmirësimin e teknologjisë. E dyta që është shumë e kujdesme dhe është kërkesë drejt për së drejti e shoqatës manufakturës, është subvencionimi kostos së trajnimit të pjesës stilistëve, grafistëve, që praktikisht është jashtëzakonisht e rëndësishme për industrinë, për të plotësuar gjithë atë cikël të plot. Dhe tjetra është ajo që quhet amortizimi i përshpejtuar, që bën të mundur uljen e ngarkesës fiskale më tej akoma, deri në zero, sidomos për të atin fitimin kur industria përmirëson teknologjinë. Sa kjo që tha zotë ministrë, ne kishmë një paket, një kërkes për rrimë këmbjën e sektorit tonë, duke pas parasysh problematike që ka Europa dhe gjithë bota. Kjo paket u implementua totalisht, për ma tepër për dhe disa shtesa, ajo që thekse dhe zotë ministrë. Ne shpresojmë që me vaksinimin edhe ana psikologjike përmirësohet, shpresojmë që edhe Europa të hapet dhe ne të drejtojmë ati qëllim që kemi për të bërë ciklin e plot të manufakturave. Duke pas... Roga, do e arrisësh roga atyre? Pa tjetër. Roga. Në qovë se unë kam një produkt... Roga. Pa tjetër. Në qovë se kam produkt të 100%, kam mundësi që të ishte rogat, të bëj trajnimin, të rinovoj teknologjinë dhe t'jemë kompetitiv në trajk. Kjo është gjithë. Ne do i ndihmojmë këta... Ta do ju rrisin rrogun ju pa tjetër, për ndryshe s'ka, d'akord? Absolutisht. Në regull? Pa tjetër. Minimalen dhe të qëjmë 400, edhe shkojmë më sipër pastaj, duke ju më shtetë juve. Që të goni made in Albania. Pra vëjt tapit ullet ngrijet, që na letëson edhe ne, por edhe informalitetin e ullet, sepse duke pagu tapin dherë në tatim bitarda, dherë në 20.000 lek, atjerë, biznesi është ma i qartë dhe ma letësot kjo. Ti një mi me shëndet tani, besoj vaksinat do t'ju ndimojnë shumë, se rëndësishme është kemi një gratë, burët pastaj shofin e të bëjnë.